E tani është rubrika të cilën të gjithë e pëlqeni. Është fjala për showbizin. Këtë rubrikë do ta prezantoj gazetari që tashmë ka bërë disa vite në showbiz dhe ai është Artan Teloku. Artan, është koha jote. Faleminderit Elita. Përshëndetje shikuesve të televizionit Dugagjini dhe të emisionit Spektakli tashmë të së dielave Elit Show. Është një këndi Elit News, ku në fakt nuk do të transmetojmë lajme, po kemi me prodhu lajme fal materialeve interesante që kemi përgatitur. Elit News sot nis me një rrëfim ndryshe. Ajo është showgirl, pasi që i ka provuar të gjitha. Ka qenë prezente në të gjitha emisionet, edhe pse kanë kaluar dekada që ajo është zgjedhur mes dhe vazhdon ta mbaj kurorën edhe sot dhe jo vetëm në këtë disiplinë. Bëhet fjalë për Djeca Kolgecin, misin e parë zyrtar në Kosovë, këngëtaren, prezantuesen, aktoren, si dhe nuk mund t'ia heqim titullin e juristes. Në një rrëfim që nuk e ka bërë asnjëherë më parë, vjen Djeca për na rrëfyer gjithçka për të, si dhe për na treguar vendet që kanë shënuar jetën e saj. Është kjo ana e panjohur e Djeca Kolgecit. Bukuria e saj, pa dyshim që është trashëguar nga gjenet. Mjafton të shikosh fotografitë e gjyshes dhe nënës së saj dhe kuptohet lehtësisht se nga vjen e gjithë bukuria e Djeca Kolgecit. E zgjedhur mes në vitin 1996, por që atëherë vazhdon ta mbaj kurorën dhe jo vetëm në këtë fushë. Djeca vazhdon të jetë aktive në jetën publike me aktivitete të shumta, ku dominojnë ato humanitare, iniciativa të cilat ajo i ka marrë që nga viti 2001. Sot në Elit News, misi parë zyrtari Kosovës, këngëtarja, prezantuesja, aktorja si dhe juristja Djeca Kolgeci vjen për të na rrëfyer çdo pikë pyetje rreth saj. Je rrit në fakt në Prishtinë. Po. Çka të lidh me Prizrenin? Pse kemi ardhur në Prizren? Tash njëri kur don me tregu diçka për veten, diçka më thell, zanafillën e tij gjithmonë duhet me fillu prej prindërve, do thot prej gjakut. Prizrenin e du shumë, pasi që në këtë vend bukur, jë njoftu prindrit e mi. Mamin e kam të Prizrenit, e lindur dhe rritur në Prizren, ndërsa babai është nga Ferranda. Në fakt, kjo është pjesa të Shadërvanit, e pjesa Ferrandës, ish, në fakt, tash nuk e di se e ka emrin hoteli, po për para është qytë Ferranda. Jam vendet ku prindrit e mi jënë taku. Këtu jënë dashuru, dhe thotë, tu ka lindë një diçka shumë e bukur, ka lindë dashuria tëre, mendoj një diçka atë që bukur sa edhe është edhe Prizreni. Kështu që, unë e gjithmonë e lidhe Prizrenin me atat bukurin, jo vetëm që ka bukurin shpirtërore, po më lidhë diçka më shumë me dashurit sinqert vërtet. Sepse unë e halja, po them, jëmë të epidalisë dhe ende besoj nga dashurin e vërtet. Për që mësishtë e nështë a Prizreni, unë nësi shakon hecë, se prindë e mi jënë taku këto. Pika që më shumë t'im pëlqen në Prizren është krejt kjo pjesë, Shadërvani, sepse si fmi këm kalu një kohë shumë të madhe këto, kanë qenë gjitha lokalit, më fakt janë ende, këtu në këtë vend, pavarësisht kush ka qenë pronare, kështu gjithmonë një ujë, edhe e porositi ujen për ma pru kështu drejt për drejt prej prej Shadërvanit. Apo pina ujë? A ki pi ujë kështu? Po, kom pi prej fminit. E... Po, dhe me kush pin ujë të Prizrenit me të më Prizren. Që ashtu është, martohet me dikon të Prizrenit. Po, se di. No, ashtu avi që di që shumë njerës kam pi e nuk kanë nuk janë martu me Prizreni. Hajde pra dhe te, dhone, pipim ka pak. E te, a kemi me të më Prizren a jo? Kom i. Shumë i mira, po. Temi e kam pasën takimin këto, dhe më thonë këtë vend. Unë po them, vi shumë shpesh në Prizren, kom familjar që jetojnë, kom shëshni shumë të madhe. Prizreni ka shumë vendet cilat mund është me vizitu, vendet shumë të bukra. Mu pashtu më pëlqen edhe pjesat e kaloj a ljarë.
por që me siguri sot kemi me pas edhe kohë, se normal që nuk kemi atë shumë minutash për me gjiru edhe Prizrenin edhe Prishtinën, po do të mundohemi do pjesë pak ma të vogla, por që Kalaja me të vërtet është një vend që është vend te për i bukur dhe që ja vjen me investu më shumë. Shpresojnë të ardhën do të investojnë më shumë në Kalaja dhe në shumë monumente tjera historike që i posedon Prizreni. Që kjo pamje është shumë e bukur, edhe bashkë kjo pamje më lidhë shumë me fëmirin, sepse atje është ai lokali për para ku jemi ndalë familjarisht, që çdo vikend kemi qenë në Prizren. Pasaj kjo ura e famshme. Gjitha këto pamje më krijojnë nostalgji. Kam shumë familjar, kujtim më i veçantë, nështëta që mbetet men, është kur shkoja shpesh në vizit të Tezja Nina, Gjanseti, vajza saj, kom dash shumë, ajo tash është jashtë jeton, edhe si të vogla, delnim kjo pjesë krejt ka qenë kështu me kaldërma, delnim me ble, akullore, apo diçka, por që kam shumë kujtime që nuk ditë cilën e kisha vequ ma shumë, por gjithmonë Gjansetin e kam kokë, nështëta që më rritë me ta, edhe është një mikesh edhe familjari ime. Gjitha kujtimet, gjitha ngjarje që mbidhen me Prizrenin, një ngjarje të bukura, të mira, edhe është nështëta, unë e Prishtinën e du shumë, sepse kom lindë dhe mbitë në Prishtinë, mirë po në Prizrenë sarë të virë relaksohem. Pavarësisht që edhe Prizreni tash, sidomos në pas luftës, është mjaft i ngarku me njerëz, me si që përshjet edhe me atomjete, por që unë sartë të ullëm, sidomos të pjesë asha dërvanit, relaksohem. Si ndimër, si më pranverë, si më verë, thjesht e du. Këtu do të ta kisha shfrytzu kështu rasin, sepse shumë njerëz kanë mendu që mami jam është nuk është shqiptare. Dhe tash po du kështu me, po thëm me cek, mami jam ka lindorit në Prizren, është shqiptare, babajnë e ka nga Peja, ndërsa nanë nga Vuqitërna, edhe është 100% shqiptare, sepse i di, kom dëgju disa fjallë që djelza e ka nanë nga Beogradi, që po di, shumë fjallë që janë shumë normale me pas tash e thëme, por që mami jam gjithmonë për Prizrenin, ndërsa dhe kjo ka ndikue dashuria ime ndaj Prizrenit, ka gjithdo fjallë bukur dhe këtë kujtimet e sajen absolutisht kretjën të bukra. Ajo e dënë shumë Prizrenin edhe sajrë ka ku edhe ajo shumë shpesh vjen edhe të familjartë edhe të meqtë vjen në Prizren. Bile, herën e kalume ishte me vlaun tim edhe për jetë parë unë nështëta mungova nuk isha me ta bashkë. Mami ka qenë po e angazhume në shoqërinë Agimi, janë edhe shumë foto derisa e ka qenë pjesë e shoqërisë Agimi. Pasaj një kohë ka punu edhe në ambulantë, si motër medicinale, një moshë tre. Pasaj o martu edhe për një kohë ka jetu me babin në Ferrand, në Suharek. Pasaj nga Suhareka janë shpërngull në Prishtinë. Ende pa lindon, ata janë shpërngull në Prishtinë. Kom qenë fëmi shumë i gjallë, kom qenë shumë kureshtare, edhe e di që babi jem gjithë mund ka bosha ka që kur kom flajt, ka thonë këtë bota është e jamja. Dhe me kësha që më kom fëmi gjallë dhe kom pasë shumë pytje, shumë kërkesa, shumë. Po më përgjësi nuk është që kom qenë shumë me boshere, por që fajmë derit. Edhe ujnë të shadërvani, garanë, ti gjithë. A pëshe ujnë të shadërvani e detën me marë. Kështu që më përgjësi kom qenë fëmi kurështar, qaj është nështëta që nëse i pyt një dhe tjertë për mu, qaj ka qenë fjalla më e përshtatshme për me më përshkujt mu si fëmi. Unë jëmë vitë me dy vlezër, edhe... Fajnë derit. Edhe...
raporti me ta edhe sot vazhdon të jetë shumë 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 i mirë. Jemi shumë të lidhur mes vete. Deri vonë, ndoshta deri në atë kohën e adoleshentës, unë gjithmonë jam shtyme ta, sepse çka kam bua ata o dash me bua dhon. Deri sa se kum kuptu që normal, që edhe vetë Zoti e ka bën ndarjen e gjinive, edhe që nuk mund na bashkë gjitha gjanat mi bo që ka bojnë edhe ata. Por që këto inate, po i quim thojza, më kanë dimu në është edhe pastaj. Thjesht për jetën, sepse jam kriju, kështo jam bo ma e fort. Gjithmonë kom pas qef me pas një motër, por që vlezit i kom pas gjithmonë edhe si bodyguard, a kom shku në shkollë, a ku do i kom pas më rapa, ata edhe për të shokët e tëmbe. Që që nuk më anku se me të vërtet gjithmonë kanë këqyr, edhe halo vazhdojnë me më këqyr ashtu si djelë dhe në vogël. Pa varsisht edhe pse ta shikam këto vite, e krejt gjithmonë jam ashtu si në qendër vëmenjës në familje. Tash me fillu me fol për Prizrenin, për fëminin edhe për kujtimet, me shumë ko, por tash nuk përfindon me kaq, ti kime pas edhe misione tjera, dhe kështu që ka pak, zëtë mund fjasim, pse jo. Po për të pëlqen bane që i kumë përgjeva, po. Edhe ujem, gëzuar me uj, uj i Prizrenit, s'ka uj ma të mirë. Tash edhe pejant mujnë me na thonë, ja, qysh edhe na e kena ujnë e mirë, ju me të hatri. Tash erdhëm Prishtin në fakt, edhe krejt ku ti e kone vogël shumë, lagjën tane, në qertën tane. Në fakt, unë kom lindë këto, jëmë rritë këto, se mjerë afer këto e ki spitalin, Ulpiana ka qenë edhe mbetet për mu një ndër lagjët me infrastrukturë më të mirë në Prishtin. Pasi që banesa ime, ndoshta më vonë, do e vizitojmë kështu me gjerime, është bashkëpërballë, qervja është kja, edhe me njëherë më brapa banesës është shkolla Hasan Prishtina, edhe spitali është me njëherë këto afer. Kjo është një ndër vende që me të vërtet më jep shumë, më këthen më brapa dhe kam shumë nostalgji për Ulpianën, e du shumë. Ulpiana gjithmonë ka qenë e gjelbrume, ka qenë vend ku ka pasë edhe parë që për fëmit me lujtë, ka qenë vend shumë i sigurt. Edhe tash nuk është që sërtë, për më ndështa e pamë që ka shumë vetura, ngarkesa është shumë ma e madhe dhe normal që qysh ka qenë para shumë viteve nuk ka lidhje me ato pamje që unë i kujtaj. Kam shoqëni edhe prej, dhe me thonë, prej kohës qerdhës mbaj hala kontakte. Për që ata e kam edhe shoqëni shumë të madhe, sepse unë mbaj kontakteve me shoqëni shumë të vjetër. Në qerdhe këto që am kujton, gjithmonë ma kujton mësusën Kadime, tash është drejtoreshe qerdhës Fatosav, ka qenë një mësuse me dërtej tepër e mirë, për qëka është diçka shumë interesante që mu më ka ndodhë dyherë me ikë nga kjo qerdhe. Dhe di që mami jem ka njëherë u brëngoske dhe ka shku një dytreri ka thonë mësusev qysh po mundët një fmi ka që i vogël mi u mashtru dhe me ikë për qerdhës. Po ne kësha për qerdhës edhe kësha qef me shku në banesë në shpe për me ndajt me vlezrit e mi. Cëllë e disha që në atë kohë nuk ishin shkollë edhe kësha qef që dhone me ndajt në shpe jo me ndajt në qerdhë. E qështë e kështë në pak? Shumë jëmë konë fmi interesant që ta këshim pas mësusën Kadime cilën na e kontaktum, por ishë në Francë, por që normal që gjirime duen me përfundu, ajo kishtë të regu mas mire. Ka qenë edhe një derë për mbrapa, edhe në kohën kur këtë fmit ka qenë pa koha e gjumit, pasi që a ishim drejtë, këtë fmit bëshin me flajtë, edhe unë o zgjësha për me marë leje me shku derin WC, edhe normal që gjithmon ta kanë dhonat leje, edhe prej WC-s, banjës, o ka qenë një dritare vogël, kalojisha dhe heshe kështu ka, në fakt ka jo pjesë atje ka delshe, edhe kështu disha ka dera normal, se kërkujt nuk i ka shku menja që dal një fmi ikë për qerdhës. Dyherë kom ikë për qerdhës. Tash dhe me thonë kjerdhja të fito, balkoni jam është atë, edhe në anën tjetër, dalim është balkoni jam ka qenë dhe me thonë qaj mas në alti. Në anën tjetër është shkolla Hasan Prishtina, edhe
është balkoni tjetër. Djetë, kjo ke ben e që ki rëzmi. Po, kjo është ben e mshë, dhe që shpëdokët pak ashtu i rëzikshëm. Këto e zakonisht me fmi i kemi kry ato hesapet. Po gjithë mund kom dalë fituse. Me meshë. Po, ka një kur i lëpshën edhe aty këto, na i kusht tjetër, po jo është online, na i shupion, ka i diqka. E, kjo është druni, ta gjirojna, që kjo në ashtë folio dhe ma herët. Pak para se me lindon, prindërit e mi kanë ardhur në Prishtinë, edhe banesa e parë ku ata kanë jetuar ka qenë domethënë Ulpiana. Edhe këtë dru e kam mbjell mami jam. Domethënë para se me lindon. Mos e kam lindon, ë, edhe çështo. Kjo është druni jam, edhe çka ku është balkoni jam nalt atje. Kati më i ndalt ka qenë balkoni jam. Drune pak zëna djelë ta? Po, unë e qështu kom thonë, gjithmonë druni jam. E kom botamin, kështu që shkollën kë e kemi, shkollën Hasan Prishtina. Në shkollat më të mira, e du shumë. Tash në shta ju du këtë shumë që di, po të që kërë mbulak, që shto kërë mbulakit, më ishe me hi edhe dilësha nena. A përshë që kërë mbulak i vogël, a më imrë me hi tash? Yes. A ma imë konë shumë e vogël, heshe me fmi që to, edhe dilëshe ma tja. A ma diqka shumë i vogël për pëm do këtë. Shumë interesant. Tash e kam shenjë. Po jo, hapsira është njëjtë, po ku me ditë, tash na e na rritë për na do këtë vogële. Qëfar hapsira, qëfar obore. Dhe kjo është në shkollë e madhe. Zja ki hynë e. Qëfar nëzënë se e konë djelë? Unë e kom qenë nëzënë se shumë e mirë. Përgjësi kom qenë fmi, po thamë, shumë kurështarë. Edhe si nëzënë se dhe kështu, nuk është që kom qenë e urtë, mirë po prapë interesant ka ndashtë edhe mësusat edhe arsimtartë. Sepse në ortë mësimit normal që kom qenë e dëgjushme. Edhe njëtë kështu, edhe në familje kom qenë e dëgjushme, nuk kom qenë fmi që nuk kom dëgju, por i kom pas ato të mija që gjithsesi o dashtë mi bo, sepse kurishtjen e kom pas shumë të madhe. Djelza, a ke organizuar ta programe si e vogël? Ta që shumë aktive në këtë pjesë, po si e vogël? Edhe si fmi kom qenë shumë aktive, sepse si e vogël, andes kom qenë shkollë, kom qenë edhe balerinë e vogël. Dështa, hera parë, ku une kom qenë prezente, para publikut ka qenë si balerinë e vogël, moshën 5 vjeqare. Por me fetin edhe mimin, shpesh kemi organizu në lagje, programet ndryshme ku kemi kënu, kemi valzu e tjera tjera. Edhe në atë ku i bëshim do si biletat vogla, që fmit kursat dojke e pagujke edhe o deshke mujnë për shkall, për më në apo a neve të edhe në shfaqen. Dhe me thonë kemi bo dhe showbiz, qysh në atë ku kemi qenë shumë kështo. Po të vogël nako, nështë ta me që ato pare këjtë mëshim e ble, na i qokolada, na i ato napolitankat për para që që në qytë, na i bombonjerë. Cilë është raporti djetës me sportin për gjithësi, për pas futbolit dhe me sportet tjera? Unë mire me sportet që nga fëmjeria, du me thonë skime në kam kështo për qefi, tenisin, notin, futbolin tash jo, edhe basketbolin, ping-pongin, me gjitha sportet jam kështo jam mjafte mirë, por tenisi edhe skime dhe noti janë ato që unë i praktikaj. Tash, shumë njerëz nështë ta thojnë dhe ka një farloj frike apo para gjykime për vendet apo për vendin ku ndodhemi tani. Por që, kjo është një ndër vendet që gjithë ne e kemi dikën që e kemi da shumë edhe që ka ndru jetë, vend ku gjithë ne kemi më ardhë. Unë absolutisht nuk kam ndë një ndjenjë frikës, apo ka një ndodhë që edhe kur mbramje vi për festa, për data të rëndësishme, edhe i vizitoj njështë të cilët me dëvërtet i kom dashëm, edhe të cilët i kom humbë. Tash këtu jemi të njëri u që teka dhe më herët, që e kom dashë më shumë ti, e është babi jem, edhe...
ndodhë që shpesh vi, ta është thome dhe të flasë, edhe besëm që kur vi këtu ndina shumë mirë. Edhe nëse kam, ma herët foljem edhe për dhimbjen, edhe nëse kam do një dhimbja, po diqka, këtu e që fri. Kështu që kjo është dhenë që të zonë. Për cilën kujtim djesë të ka marrë në artë mas shumë të imale? Babi ka qenë shumë njeri i hareshëm, edhe nëse ka qenë momente shumë të shtira, ka pas momente nervozës, apo ka qenë keqë, këti kur s'ke mujtë mja po nervozën. Gjithmonë, kur ka ardhë në shpe, ka qenë ashtu i hareshëm. Është mundu me pru harmonin shpe. Edhe me të vërtetë, sidomos për festa, edhe familje gjatë rekës, gjithmonë ka bo hare. Qa jem ka mund. Ta shhala mungon në shtatë ditat e djelë, si djelën e kemi pas gjithmonë kështu të tradit më mbledh familja dhe me ongër drekën së bashku. E në shtatë më ka marrë malle qa ja, që me ongër një drekë së bashku. Nëse i kështë pas, qa i kështë ta, qa kështë dojë për një sen të fundë dërë të një tërë, të pëtitje? Senin e fundit ja këmë thonë, sepse babi ka vdek në burtë mija. Ja këmë thonë senin e fundit, por normal që njeri kur e hub dikan, gjithë mund fu ati kësha thonë edhe këta, ati kësha thonë ata. I vetëmi sen që i kësha thonë prapë edhe ja kësha për si litër që e du shonë. Kjo është aja. Okej, qaj? Mundët me më shku loti, por me më pa diko shumë rralë. Mundët ka njerë me më shku loti për gjana që njerëz vjo doken, po ka emocion për qita, për shembo. Njëm tip shumë emocional, por që loti nuk e tregën gjithmonë njerën është me të vërtetin ndjeshëm apo jo. Mundohen me majtë në veti. Ndështa, ka rase që më shkojnë loti edhe për diqka ku shë shumë të bukër, që shumë e qudeshme, ku shë diqka shumë të mirë, shumë pozitive mundet më më mbush sytë latë. Jo me qajt, për mbushën sytë latë. Në dhimbjet e mdhaja nuk qaj, nuk kam qajt. Falë, shpresoj që zoti më nuk kam i mi dërgu ato ndjenja, ato dhimbje. Por që mundohem t'i mbaj mbranda, dhe pse di që kjo nuk është e mirë. Absolutisht nuk është e mirë, sepse shumë am njëri kur qanë edhe shlirohet, por që ja, jam si karakter e tjilë. Nuk të e sërë të njëra punë që ka të e tjilë, da në ashtë të herën të përgohë të tjilë? Jo, absolutisht. E tash, mirë që po i përmenë edhe këto pjesë tjera që në shumë a interesante, se cilat nërta nuk e në diskutu asë njëherë, sepse njerë zakonisht pojnë, si dëmas gazetarë, e të po të pysim diqka për jetën private, dhe qka i bjen jeta private, e e një dashuruar, e e një lidhe. Jo, kjo nuk është jetë private, po e quj. Ma private jenë këto pyte që po i bënd te, cilat nështë ta ma kisha hezitu më përgjit, sepse janë me të vërtet mijat, se sa këto e e një në lidhe, kam përgjitje, më nështë me thonë, nuk po du me folje dhe u kry puna. Jetë private, on e quj këto krejt qka na tani i prekëm. Janë shumë private, edhe janë shumë intime. Kur kom qajt për herë të fundit, tamam kom qajt, ka qenë në Sri Lanka, apo Sri Lanka, vjetë, kur për herë të parë e kom pa një vetur të e shkel një qenë. Unë jem shumë e vanë me mas kashve, por ajo pamje ka qenë shumë e ranë, sepse aj qeni ka qenë një shoqërum prej një qeni tjetër. Edhe deri sa ka ndru jetë, aj qatë shumë është mundu, e unë kom qenë aty prezent me disa artista, piktor, që unë daljen për me bisedu diqka afer teatrit. Dhe me thonë, kitë kjo s'kenë ka ndodhë, ne kemi qenë rrugë të bisedu për piktura. Edhe kemi shku drejt, kemi dojnë anën tjetër, edhe se ka qenë pak rizik se vetura të në konë qarkullonin, edhe kemi shku në anën tjetër,
për me po a mu i me ndimu diçka qanë që u doke me dëvërtet si njeri, se ai tamam qajke. Edhe ai qani tjetër u silke për raftinë, u doke me lonë, doke me ndimu. Si njeri, këta e s'ken ka qenë, nuk e me përshkujt me fjallë, edhe nështë ta këta shë një intervjiz duke të shumë jo qa që e prekshme, sa ka qenë e prekshme. Edhe, mirë, ai ndrajet, nuk po du me thonë gordhe, po ndrajet, edhe që aty unë prek shumë, po që kam ka prek tjetra, se unë normal, u mundova ashtu, e kështë shpresojsh atë që ai ka me shpëtu, po që am ka prek, ka qenë ai personi tjetër, që e mor një liber, ata budisa me fe, edhe ja kryti krejt ato ceremonit që me qenë ta mamnjere. Me thonë, ka prek njerëzimi i ti, sa humanke. Edhe kom vazhdu, nuk kom qajtë. Kom vazhdu, kom hecë, kom shku deri afer muzeu. Do të ka qenë kogja një rrugë, edhe kërë më afru afer muzeet, në moment kom shpërthy, as vetë vete nuk e kom joftë. Dhe me thonë, mu patë mbledhaj, gullumu që i këto, edhe për një herë kom shpërthy edhe nuk më isha mundal, se më kujtoj ke krejt skena edhe ai qani tjetër që mundoj kemi ndimu shokut apo dashnis apo që apo di qka e ka pa, se na nuk mujna mi kuptu sakt, po ata kanë shumë djenja dhe kanë shumë dashni qend, edhe qaja ka qenë hera funi që kom qajt taman me zot që nuk e kom njoft vetën, se te për shumë u ka dhimt. Pon. Po, bile shumë mirë që fillum sot me Prizren, sepse në fakt ke për herë parë që i dërgum numrat aty, të fajnë drona dhe ty, se dhe ti ke nësha njëri parë që fillove me këtë përkrahje, me bo, edhe mirë që fillum me Prizren, ndoshta nuk shku ma pustafat për këtë qëllim, por u ledhen shumë mirë këto. Po, mini maratona si vjetë, është gjitha numrat, shqitja numrave, shkojnë për fmit me kancer. Unë edhe afërdita ishim para disa dite edhe i vizitum ata fmit të cilet janë në qëku këtë, u trajtu, me leukemi, ishin me të vërtet do skena shumë dhimshme, të i ki po ndoshta dhe disa fatë kështu që ti tregova personalisht. Mirë po, ka nevoj shumë për shumë qka, ata kështë nevoj për shumë qka, por ne me këtë mini maraton dojna vetëm e ngritë si kauzë, sepse gjdo vetë prekin ndo një kauzë ndryshme, si kurse dhe vjetë që kemi prek kauzën për gratë keq trajtume, dhe nuk ka qenë shumë e rëndësishme bugjeti sa është mbledhë, sa pasaj media të jënë koncentru në teme dhe me të vërtet kanë bo shumë temat mira dhe të bukra që ju kanë dimu pasaj atyre grave, sa do pak me ndiku. Që ne e dim që me shqitin e këtëmve numrav nuk kina me mujtë na me bo diqka shumë të madhe. Mendoj që këta du me pas për krajën institucionale të ministrisë, shëndëtsisë, qeverisë besa e shumë tjerve, por që ne si shoqni është mirë që thjesht me i përkra dhe me të regu që ne jemi aty. Mini maratona ka për qëllim edhe me mbledh njerëz të vullnetit mirë njëtën po ka arktim që si vjetë ka me pasë dhe koncert me këngëtar të ndryshëm, vjetë kemi pas vetëm me DJ, si vjetë kemi dhe disa këngëtar. Edhe thjesht është diçka e bukur, sepse ti po e promovon edhe shëndetin, tëtë i mandë vrapit, promovon edhe jetën e shëndetshme, dhe argëtohësht, që mandë të argëtimit, po i bojnë mirë edhe dikuj që ka nevoj. Po i prekim një pjesë të njerëzve që me të vërtet ka nevoj. Ta dore edhe të një numër, e bën fatën me ta, edhe vjen me marrë pjesë. Do me thonë që dush me vrapu, mund është edhe vetë me hecë, por mund është edhe vish me ardhe dhe marrë këtu aty me muzikë mirë. E që edhe kjo është edhe për elitën, që besaj që edhe elitën kena me pasat e. Gëzua që përmëndoj ke intervjisë maratone, të në ditën kanë lodhë, mirë po e kom bo me shumë qefë, sepse tash nuk po du me dhonë komplimente, por që e kom bo me të vërtet me dëshirë, sepse dhe ti e një djallë, një shëk, shumë energji pozitive, besoj edhe shpresoj që kime mbeti t'il, sepse televizioni ka njerë din edhe me t'lodhë, me t'ahup energjin edhe mundet me t'ndryshu edhe në karakter, për njëm shumë e sigur që si s'kime ndryshu, kime mbeti kështu korekt,
gazetar profesional. Më s'mu marrë me, thashë të thëme, po, tamam, gazetari e pasër që e qujon. Edhe të uraj jetë shumë gjatë ty edhe emisionit. Zua. Të premte ka publikuar këngën e saj më të re, që është produkt i Sony Music në Francë. Say No More është bashkëpunimi i parë ndërkombëtar i Kidës, që ndryshon tërësisht edhe karrierën e saj. Për të folur rreth karrierës së re që e pret, koncertet që kanë mbajtur në Prishtinë dhe çfarë do të ndodhë me karrierën e saj në Kosovë, vjen Orhidea Latife, e cila tashmë emrin e saj e ka shënuar edhe në trup përmes tatuajës së re që ka bërë. Dikëmi, që me të përënti, po dhu që sani ty për mu, po pi. Gjdo këngë e saj është ndruar në hit, që në fillim të karierës, Orhidea Latife ra në sy për shkak të stilit që soli. Por tashmë, duke si dyja të reja ju qelën Kidës, pasi që të premtën publikoi këngën e re që do tjetë produkt i Sony Music. Nuk ishte Kida ajo që trokitën në dyja të tyre, por ata e kërkuan si mysafire për një projekt që pëpunonin. Më konë në bashkëpunim me Zapet Krisit edhe një DJ, cilë ka ndashën bashkëpunu me Zapet edhe Krisin, edhe për një herë, të më thonë, ju ka kriju si ideja aty në me më pas mu pjesë bashkëpunimet, edhe të më thonë, jam thjesht bashkëpunëtore e këtij projektet, edhe kështu që s'ka ka njësë që atë, dhe më thonë, që kanë dashtë ata me konë në tjeshtë pjesë e projektet. Për Francë, e kena klipin, klipi ka më realizu në Paris, dhe më thonë, kanë organizu krejt, ata e bujnë krejt me klip, me zdo sanë që ka në klip. Klipi këngës Say No More do të publikohet gjatë muajit maj, pasi që gjerohet në Francë, e kjo bën që këngëtarja për këtë projekt të ndryshoj bashkëpunëtorët. Fatkeqësisht nështë ajo, se ata kanë vendosë që gjësan me kone e tyne, kështu që ata kanë me zgjedhë në pares grimerën, frizerën, stylistën, krejtë. Kështu që të shojmë edhe pak. Qështë po të bëndë të në një gjithë pak? Se e kone përga dhjetë në për që të kongë, të fejtë edhe bashkëpunime në të komptojë? Unë jam shumë e knaqë në, që gjithë shka është të bo atje, edhe po du me provu të shka tre, thjeshtë si kongë ka pëlqy shumë edhe më ka bo më një shumë mirë, ta manë kështu se kide, kom një vetën që atë. Edhe kom pas qef me provu diçka tre edhe më ka pëlqy shumë si krejt komplet projekte. Mirë për shkuarja në Francë nuk do tjetë vetëm për videoklip, atje do të diskutohet edhe për një kontrat me Kidës dhe Sony Music. Për te suksesit në Kosovë e Shqipëri, sa është gati Kida për tregun e huaj. Po jam shumë qëllë, shumë mirë, shumë pepras, ashtu normal, edhe besoj që kom e pris, ashtu edhe vazhdimisht, se normal që njëherë është pak më ndryshe dhe rëso del dhe përjetoj krejt kështu, po besoj që kom e konë okej me që të sa. Say No More për të parën herë u performua në sheshin e Prishtinës, ku qindra e mira njerës u mbledhën për të argëtuar me këngët e këngëtares. Fansët e mi kom prit gjithë syrë, se e ditë që me nëzës kam prit më ardhë në diçka të hapun edhe diçka që lejohen me konë të pranëshëm, se janë normal që janë në mosh edhe janë tri, që në për klubin është ta plus të të mdhejtë nuk lejohat. Po, thjeshtë, më ka po më një shumë mirë dhe kër i kom pa krej që ata njarës dhe atmosfera dhe që shumë ka... Jam emocionu edhe vetë kër kom dalë. Nëse kjo ndër du mu që...
nëse kjo... Ndërsa para tyre, Kida ka publikuar Under, një projekt ku nuk munguan ndryshimet nga ajo. Faktikisht e në akon të punu me bo diçka të re, edhe diçka ma ndryshu më në ishe me bo, edhe me zapin i kena hi krejt diçka një tem, nështë një krejt ndryshu e në mënu me bo, edhe në ka dalë që ashtu që këna menu, edhe thjeshtë të konë shpitin atë kong, nuk është si kong tjera, për shambull që janë ma, s'po di, ma performanse, akse se anë ajo konë thjeshtë, skenat shumë thjeshtë anë ta, edhe veç mu një vlera e kongës. Jeta e saj private nuk përflitet shumë, pas që fokusim betet e muzika, por sa për të shuar kureshtjen, nuk ka diçka të rete ajo. A të heq, jo, as publikisht, as kështu heq. E ndërsa e rete Kida është një tatu që ka bërë para dy javësh. Është lulja e emri tem, Orhide, edhe është një thonjë e shto, edhe kur gjo është si ratë, shumë e thjeshtë që më ka pëlqy mu me pasë. Elite News nuk mundet me përfundu pa mjusafer në studio. Unë jam shumë i lumë dhe që sot kam një dyshe që të kanë cilë një këngë i cila ka shënuar sukses since start. Që në javën e parë janë shënuar mbi 1 milion klikime. Dhe mua sot studio të parët në Elite News janë Tori edhe Elina. Faleminderit që keni pranuar me qenë sot në emisionin e parë. Mirë si vina gjithë, faleminderit se na jeni thirrë. Përmena në prezentim fakt që keni kalu 1 milion klikime që në start. A keni prit këtë sukses në prej fillimin në qatore, a u konë kjo është në qatë targeta, ke menu që ka e po që ka të shumë? Kena prit që ka më përqy për publiku që është kongë ma shumë e dëgjushme, edhe një kongë që e kënën edhe ma për shpite me ngu, po jo që ka të shumë. Nuk kena menu që me javën e parë kena me arrit 1 milion klikime, po miru konë se jena ndo të kënoqen që ka përqy njënzë edhe është publiku i të puna jonë. Nuk kështë me nuk nështë ju dhe bashkë, nështë jo dhe që këtë moment. Shkallë nështë ideja Linel me bo një bashkëpunim, Tori me Linel. Po ideja në këto mund është me falenderu Kicën edhe Big Dealin komplet. Ma kam propozu si kongë, jenë kongë veç vijat melodike Torit, edhe më kam pëlqy vijat melodike Torit edhe pak për far hezitimi, këm pas shef me kam pjesë e kongës edhe kena fillu me tekstin, incizimin, deri të klipi edhe kur janë të klipi edhe kështu, konga nuk e trajton një natë një dashurit zakon me që një mësu me pa. Cila është ata e fabule që fshijet pas eja? Te e ke shkru të i fojnë, ma mirë. Po të eja, vetë eja është thirje edhe kjo i bën thirje personit që një të nku edhe ka lëndu, po nuk është në këtë rast frajeri ose mistreci ose dashnori vetë, po është babaj vetë. Edhe trajtimin po mendoj tema që e trajton kjo kongë është relacioni midis babës edhe bijës. Ku në këtë rast, unë jam baba, kjo është qika jam. Që shken pak më po baba, të ore, për klip? Mirë, shumë është qike mirë, qike mirë është, ama për klip pak eksplozive, pak e guqme me thonë. Asë më pëlqe ideja që kishë bu frajarë që është e re. Nërvozu bu. Se këmë gu. Ok. Pelona pak eja, se e kini promovua, kemi me ngu pak ma vonë, po përnari me ja të qma, se nuk ka shumë pak Elena që ka dalë në trejt. Edhe ajo kom fakt suksesi pa diskutushëm edhe vazhdo mu pëlqyja akoma paralelisht me eja me tonë. Flasim pak për atë projekt edhe për klipin që është komentu shumë pozitivisht. Po, kur gjë nuk dalëm për klipit që punu të eja, as të qmosi, qaj ka karakterizu këto dy projekte është që energjia pozitive që e ka përcjell krejt stafin që kam punu në klip. Tu fillu prej Pink Moon, prej Big Deal, prej Grimeras edhe krejt njerëzve së tashti po du të me përmenë shumë emra, mirë po këtë kushin konë kontribus në atë projekt, kësha pas shef mi falenderu kështu në njërë publike. Edhe mu i me thonë që klipi u pëlqy për arsye se u konë diçka mëj me cekësi e gudzimshme edhe e ka posë një lojen e ka posë të mirë edhe kostumografia u konë nivel nuk u konë diçka e zakonshme që ka jena mësume po
A u kanë pas qarë që ti ki dash me nëzirë të kjo kanë? Pikrish, ajo, deri në fund budaloki që thuen, i kina shku deri në skej budalokit, po më vje mirë që budaloki jam bu pëlqeki. Ta është që eja edhe që mos janë shumë afër njëna tjetër, pëse në ta kjo zgjedhje me lanë që kanë shumë shpesh, në ta është me një mujë diferencë. Po, ta është jem të përdojrë strategji tjetër, për para këmë qitë një kanë për malë, vëdhen, këmë pa uzu këgja shumë. E ta është më do me pritë shumë shpesh kanë këmë e, ku me konë shumë aktiv. Shumë kanë do me thonë, po, a me nëna shumë dhe nëjë album? Album, kështu... Edhe pëse nuk është janë shumë trend të na, po? Album nuk e lopa e bo, po koha, kur, buhët, nuk është e definume a këtë vjetë, a vitin tjetër, a mas 5 vjetë, kur do që të është, ka më bu një album, jo album, po super album. Për dalim për e te që i kishë do një muj, tojën e i kemi shdo 6 muj në është ta me kongë. A do me thonë kjo në ato që do të me pritë edhe 6 muj tjera për kongën e rejtorit? Zbesoj që do të me pritë edhe 6 muj, edhe unë po menoj si jelën ma shpesh me qitë kongë, ta shumë jelën menagjim të Big Deal Records edhe besoj që këtë projekte ka me kongën ma të shpesh të atash. A kongën ato një plan? Menagjmenta, është diskutu diqka, po, planin kemë, kemë, po, tore. Demo kemë, sene kemë, po, ka dalë, kitë me rëndë, do të më shku. A ka në podën të nejë bashkëpunim tjetër për te, në 2017, mas i pas ka shumë projekte? Se di, ajo, kur nuk i djetë. E di që me s'juve dyve s'ka me pas me një herë që tash, o, për se është diskutu. Ajo nuk djetë, që une e këmë cekë edhe ma herë që unë jëmë pro kongëve të mira. Edhe nëse mëj me pas një kongë të mirë me ty, ose ka me Ramonin, unë edhe me juve bëj kongë. Kështu që nëse bina në kongë të mirë apet, nuk hezitoj. Pse mësë me bu kongë të mirë? Okej, unë s'pe du me marrë ma shumë kohë, që e ku marrë këgja shumë kohë, sa? Këgja? Këgja. E të këtonë shumë falem derit, që e ardo të sot në emisionin e parë. Edhe, na nuk e kjuna këtu, se kemi me dëgjua dhe kongën, eja, pas pak që kemi interpretu. E po ashtu të deshta, edhe mi falem ndru shikuzve të TV Duka Gjinit dhe Elite Show, dhe kjo ishte Elite News i epizodit parë. Bashkë jemi javën tjetër. Në për anë është i eja, sënë të eja, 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 du me thonë me të eja, t'lut në eja, eja. Fjallë t'i arove t'i pak të shpejt, eftove zemën t'i pak të shpejt. Se ti ish ka këtari njot vetëmi, zonë jo të mësillët në përgrysi melodi. E di, e di, kom provu, nuk është asë lejt me taru. Kësa më që përpara me ti misa ke kushtu. E di, Të një një jo njëtë, këtë thonë të mu Komera nda me shdekjem, këtë thonë të mu Fjallë pasin qëtë, këtë thonë të mu Se sa të shbet jetë, këtë thonë të mu Të një një jo njëtë, këtë thonë të mu Komera nda me shdekjem, këtë thonë të mu Fjallë sin qëtë, këtë thonë të mu Këtë thonë të mu Qa premtoj zakonisht e boj Premtimi që ta dhash djelin e klipsoj Me premtime e kom kry po t'premtoj Premtime mo me buz gudzoj Se veç Terezi, shuen syte mi Nuk jam Terezi e është me redi Për një dashni jam shuzi që kom premtu e nuk e ki Mëna shta edhe unë kom vdekja, alo nuk vedi E qes durën gjyps me këshyrë zemra rej A me full me shpirë ta që shk*** mu shprej Unë po lypi pak djel, vedhe më nëzit Se këtë zez që më zëzëj nuk po dish me zbe Nuk po mëna me to, nuk po mëna me to Nuk po mëna me to, besëm asfalëm Asfalëm Se sa të shkët jetë, këtë thonë zë mu To një një jo njëtë, këtë thonë zë mu Komera nda me shdekjem, këtë thonë zë mu Fjallë pasin qëtë, këtë thonë zë mu Se sa të shkët jetë, këtë thonë zë mu To një një jo njëtë, këtë thonë zë mu Komera nda me shdekjem, këtë thonë zë mu Fjallë sin qëtë, këtë thonë zë mu Pa ty, kur unë pa ty Edhe me njerës një navet kur unë pa ty Menona për ty, menona për ty Edhe me njerës një navet kur unë pa ty
shikues të dashur, për të kontribuar në familjet në nevoj, atër shkoni në faqen tonë zyrtare që t'i bleni spesa turshi dhe të gjitha të hollat do shkojnë për ato familje. Po kështu, i erdi fundi edhe këti spektakli pas 3 orësh. Shpresoj që jeni ndarë të kënaqur dhe ne do shihemi edhe të dielën ashme në radio televizionin Dugagjini nga ora 12 deri në orën 3. Na ndihni.